Ligji që përcakton se si duhet të zgjidhet kjo çështje ekziston. Megjithatë, nga shoqëria civile po konsiderojnë se shteti duhet të marrë përsipër pagesën e plotë të pushimit për lehonat. Në vend se ato një famyrë të shpërblehen për shtimin e popullsisë, e cila është problematik tash në krejt vendet e rajonit, ato faktikisht dëmtohen dhe dënohen, ndëshkohen për shkak që po krijojnë familje. Kështu që kjo është situata absurde. Luzha pohon se me qeverin kanë pasur diskutim për të ndryshuar pjesa e lehonis në ligjin e punës, por si pas saj s'kan arritur pajtueshmëri. Duket që vonesa është për shkak që është ideja që me ndru komplet ligjin e punës edhe në disa fushat të tjera, aty do më thonë nuk kemi pajtu. Edhe nga dhoma e tregtisë dhe industrisë në Kosovë, thonë se kanë dërguar disa ankesa në adresë të qeverisë. Kushtet e tilla, kjo sjell një ngjecje në përparimin e pozicionit të gruas në tregun e punës, sepse sot një punëtore e gjinisë femërore i kushton të një biznes më shumë nëse konsideron me shumën që paguhet, se sa një punëtor i gjinisë mashkull. Nga pushteti janë të kënaqur që popunohet në ndryshimin e ligjit, por s'kan koment për çështjen e kohës. Qeveria aktuale tashmë është duke punu në ndryshimin e ligjit në tërsi dhe në këtë, do të trajtoj këtë pjesë. Pra është shumë pozitive. Ndërkohë, Komuna e Prishtinës tashmë ka marrë vendim që të mbështesë me 500 euro si ndihmë të menjëhershme gratë lehona në kushte më të vështira financiare. Në ndërkohë këtë vit, deri në momentin që po flasim, kanë qenë 23 aplikime, prej tyre 22 janë aprovuar dhe një është refuzuar në mungesë të plasimit të dokumentacionit, e që për statistikë ka qëllu që pala cila ka aplikantja, ka qenë një komunitet. Qeveria e Kosovës në vitin 2021 ka prezantuar masën për lehona që kishin një vit të papuna, të paguhen për 6 muaj me nga 170 euro, edhepse si pas premtimit të fushatës gjedhore duhej të ishte 250 euro. Me të njëjtën shumë prej 170 eurosh, për 3 muaj është vendosur të paguhen edhe lehonat e tjera. Ky vendim ka hyrë në fuqi më 1 gusht të vitit 2021.